Në 23 vjetorin e rënjës së heroit të kombit, Ahmet Kaçiku dhe dëshmorit Vesir Jashari, shumë qytetar, familjar të dëshmorve e veteran të UÇK-s, bën homazhe pranvareve të këtyre dëshmorve në Ferizaj. Me këtë rast, ishtë zëvëns komandanti zonës operative të Nerodimës, Imre Ilazi, tha se Ahmet Kaçiku dhe Vezir Jashari ishin pjesëmarrës në shumë betejë të rëndësishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Po kjo ditë, 19 janari, është dita e veçantë për brigadën, sepse të bije në betejë një komandant brigade do të thotë shumë. Dhe komandanti Ahmet Kaçiku ka qenë një ndër komandantët më të shquar dhe që ka merita të jashtëzakonshme. Du të them, ka merita të jashtëzakonshme dhe me 15 janar në luftën e parreshtur për zbardhjen e masakrës së Reçakut. Këta dy karakteri janë karakteri të përfshira që në themelet e ushtrisë qytetare të Kosovës, si Vezir Jashari, ashtu edhe Ahmet Kaçiku, të cilët kanë kaluar beteja, shumë beteja të ushtrisë qytetare të Kosovës në vitin 1998, po edhe në fillet e vitit 1999. Po do të thoja, betejat më të rëndësishme dhe ndërkombëtare janë beteja mbi fshatin Reçak, që ka marrë përmasa jo vetëm shqiptare, por edhe përmasa ndërkombëtare dhe na ka njohë bota. Nën kryetari i organizatës së veteranëve të luftës në Ferizaj, Luan Jahiri, duke i kujtuar shokët e vetë të armës, tha se kjo ditë është shumë e veçantë, sepse e bardh porosin që me sakrificën sublime të dëshmorëve të kombit, të gjithë ne sot e gëzojmë lirinë e vendit tonë. Sot përkujtojmë komandantin e brigadës 161, komandantin Ahmet Kaçiku, përkujtojmë bashkëftarin Vezir Jashari, po dhe përkujtojmë gjithë dëshmorët që kanë rënë për lirinë. Këto ditë janë të veçanta për gjithë ne veteranë, sepse përkujtojmë edhe kujtojmë ndjenjat që kemi pas në atë kohë, po ato ndjenja sot na bëjnë neve më të fortë të qëndrojmë, të punojmë për këtë qytet dhe të gëzojmë këtë liri që kemi. Veçanërisht për komandantin dhe për vezirin, atë ditë ka qenë një betejë e veçantë, ka qenë betejë për mbrojtjen e trupave të masakrës së Reçakut, edhe vetë lufta ka qenë, ajo betejë ka qenë një betejë e veçantë. Përkujtoj domethënë komandantin si një burrë të veçantë, si një komandant trim, po edhe një njeri turt që vazhdimisht na ka këshillu, na ka drejtu që të kemi kujdes, por edhe për këtë tokë duhet të luftohet. Festimi i biri i dëshmorit Ahmet Kaçiku tha se kujton me krenari kontributin dhe sakrificën e prindit të tij për lirinë e vendit. Sot është 23 vjetori i rënjes së dëshmorëve Ahmet Kaçiku dhe Vezir Jashari. Sot përkujtojmë babain me krenari, përkujtojmë sakrificën e tij dhe mundin e tij që bëri për atë dhe. Unë si djalë dëshmorit, si antar i familjes dëshmorëve bëj thirrje që të përkujtohen të paktën në ditën e tyre të rënjes. Në të njëjtën ditë, më 19 janar 1999, në dy betejë të ndryshme, atë në Jezerz dhe në Reçak, rënë heroikisht dëshmorët e kombit Vezir Jashari dhe Ahmet Kaçiku.